Selam aleikum, unë jam Arsimi, kjo është emisioni Njeriu i Sharit. Mos harroni ta bëni subscribe channelin, ta pëlqeni videon, përgjigjuni pyetjeve që di lan description. E ne kallëzeni dostave se ekziston një karakter si Njeriu i Sharit me këtë content. Dhe ishte shumë me vlerë për mua nëse ju e shpërndajni këtë video, nëse bëjni këto që i përmenda. Sot ndoshta mund të jetë se në herë fundit ne që dalim për këtë sezon të hecim në përmal, kështo që është shumë me vlerë, dita ditës mund preshe të avaja, e ne ma ne dë bëm dua, inshallah dhe zateke në herën tjetër. Tema për sot është kubilica. Bëhet fjalë për këtë kodrën, është kodra ma e frikshme ndoshta e malit sharë për të ngjit, është ndoshta kodra ma e të mershme, si ti thajmë se është shpic, është për tërma, e në është shumë e lodhshme, e në është kodra që duket për si cilës pjesë të detovës, do me thonë, nëse ma shumë që mund të shofe një saj, pia gje po shpin qitet një kodrë, është pikërish kjo kubilica, kodra kubilic. Nesë dëngjiten atë kodra, bashkë me grupin të teks, të tërhiqëm pakës më këshon që i të duket më majrë. Gjatë udhës dhe mundohem të kalzoj dhe njëse dhe një fjallë motivuese ose për shëmbull dhe një ndodhi që kanë përjetau të pare tonë, kështo që i vazhdojna. Ой, пожалуй, как она и моя. Ibn Sina është një pi karaktereve ose pi shkencëtarve më të njoftë më në botën islame, në botën perëndimore, ato e njohën si Avicena. Ai në atë veprën e ti e paraqet se njeri mund të jetoje njeri më i shëndetshëm, mund të jetoje 120 vjet. Domethënë, kështu e paraqet ai në jetë njeri, po pa dishim se në radhë të parë fetën e në shëndetin. Atëherë, kur bëhet fjalë për shëndetin, pa tjetër se e kemi në pjesën trupore e në pjesën shpirtërore, nëse njana për shembull është në smundje ose në dëm, ndikojnë në të tjetra. Po, të të dijat pa dishim se ndikon e në ajo lëvizja, aktiviteti ose zhvillimi pin në fëmiri deri në një mosh madhore. Një fëmi për të bëhet lumtur, normal se ka shumë faktor, ka shumë ndikim, rrethi ku jeton, familja, kapaciteti ekonomik i familjes, madhështia e familjes në bëhet fjalë për numër, sa e madhe është familja. Këto në gjënja tjera normal se ndikojnë në lumturin e një fëmijës, mund të kese në shumë më shumë tjera, mund të rënejten me listë me numër. Pa dishim se ndikojnë në shoqënia, po e në shkolla, rrethin shkollë, se ku mëson, e në kanë e ka për rreth shoqëri. Ama ka në një gjënë shumë me rëndësi, gji ndoshta sociologët kene nuk japën, ose pedagogët nuk japën shumë rëndësi, bile mundohon e në të largojnë fëmijën për këti rrethi, bëhet fjalë për rrethin natyror. Rrethin natyror është një faktor kryesor që mund të vendosje lumturinë e fëmijës më një nivel. Normal se është diskutabile koncepti rreth natyror, po gjatë minutave në vazhdim, do mundohem të sqaroj. Nëse shofësh një fëmijë të lumtur që është natyrë dhe kondi, mund ishtë të gjajsh definicionin se që është lumturia ati, ose të pakten ato lëvizjet fizike se që i bon. Ama nëse shofësh një kështo nuth në qitet ose në katon, nuk mund ishtë të dish fix definicionin pse është i lumtur, ka i vjen lumturia. Kurse ati fëmijët natyrës, ja shofish lumturien të nga rendë, nga rendën zabel, nga rendën fush, nga rendën me një qenë, nga rendën me një kalë, nga rendën hipën me një drunzë, ripën për druni. Gjithë këto lëvizje ndikojnë në lumturien e ati cali që një është natyrë. E në këtë e di se nuk më kam pjese e këti sistemi, pjese e kësaj mënirët e lumturisë. Kemi shku në zabel, kemi shku për shumë dhe kemi patë këton të ne, e kishim vendin kryesor që umblidhshim, dimollat, ose ketama, ose te
Ledina me një kështaj, thoshim ne. Me një fjalë, burimi i lumturisë tonë, burimi i lumturisë të fëmijës natyrës, burimi i energjisë, pa dishim se është natyra, si e ka falë Allahi. Pra, për këtë gjo, unë mendoj se nëse ne ndajmë fëmijën për natyrës, mos dole në uthë, mos dole në malë të bëjë aktivitet, kjo është një trathi gjë i bate në njeriut për në natyrës. Dohën njën i për tjetrit. Masandi normal se vjen ka një aspekt normal, brezat ven të u ba më të paftë. Aftësuhën më një vetë tjetër, ama pa aftësuhën më një vetë tjetër. Kjo është normal një trathi në njën. E thom këtë për arsien se shumë prinder shpesh herë mërziten nga rezultati i fëmijës vetë. E përmendim, e kemi përmend, vazhdojmë të thajmë, si definicion, si regull, se fëmija asnihe nuk bëhet që shto te si dush, si e presesh. Fëmija dhe bëhet që shto te si e rejtish. Atër nuk mundet një print gjiaret në këto vende tona të tovë gostivarna për katande, të preset i bëhet fëmija dhe njëse shumë ekstra, arsia është se te nuk dish një të edukesh në të formë. Edukohet si dish. Pa dishim se prinder i gjion ndër vitet 1990, janë retna për zabele, janë retna për fush, e në atëherë ato largohen për asaj, faktikisht e kanë trathar, e në fëmija dhe dole trathar, ose pak të ndë dole falc në atë aktivitetin e vetë, nuk dhe dhije të bëje ma erë si dohet, dhe jesë e gjimë sa gjellë. Kështa në me thonë disa fjallë gjatë kësoj periudhës kur përlohën stinët, mu shumë pëlqena jo koha kur stinët përlohën me njëna tjetën se kush dhe dominoje, vazhdojmë inshallah. A që kema kubilica? Në momë më kajemi të. Këto poshë janë katante të Kosovës? Ljubi e poshë me i ljubi e e përme. Mënastireci e gjemi qërë? Këtë në mezi të ndikë të patë. Prizreni të gjemi. Prizreni. E po që të këtim prizreni? Ne ljubime me kemi nga të. Po, ljubime. Darë me ljubi sikë. Pja gjemë shumë akolaj të hipish kubilica. Në shumë është këtë qëtës për rrëtës. I gjojave ma me rëndësi i gjë është kur mrajsh në top të kodrës ose të mali, është të ndrysh ma icën se smohësh. E në këto frajnë era shumë, për momentin bile ndër 18 o temperatura, të ndrym ma icën. Pojavi se sela torbeshka na sela albanci se pishuan. Od basara se tam. Liste, no. A? Mnogo je bo blisko od tamo. Nero. Ale, da ina se dobri majst. Pike kjo pika kta, deri në maje, ko gjajti disa hatu uth. Më than, vetëm që kjo, ka disa hatë uth. Mas 4 sahatëve, mas 4 sahatëve kemi mëraj këta. Më thamë që kësha. 4 sahatë uth, 6 km e gjimës, 2500 gjajti në alëci ambitetare, temperatura për momentin 19 denise, pinë në momentin kër kemi në istërmo, 1443 metre kemi hip në alëci ambitetare. Ja,
не молите по се стигне малко. Хайде до тука. Gjion kish ka mbi mathu gati? 300 veci. Thank you.
Mendoj se ju e pat ku bilicën, është shumë e frikshme, është zamet për të ngjit, pak njerëz e kanë hec. Ku bilicë sefte e kanë ngjit një flamur, ama flamurin e kuq tonin me një shipk të afër 9 metrë ose 10 metrë e kanë bajt me kolpi, po është një nalt. Ama ajo ma nuk është këfori ose gjuetarët Macedona ta e kanë hek, se bepi se atej është në pika kufitare në Gjedan, Macedonin e në Kosovën. Inshallah e pëlqejtë të videon, ne bëni subscribe channelin, pëlqej një videon, shpërnda një videon, se mund të kese njerës gjë i përfitoj, njerës gjë motivohen, të pak të nëse unën e te kontribuojmë një të dale, një person të dale, të hecjen natyrë, të shtete ose të kontribuoje për natyrën, inshallah e në unën e te e në aj fitojmë se vape të tre. Nëse ka dhe kush i kartë banke e në është dordhan, te linki gjithë e lanë description mund të kontribuoje për njeri unë e sharit. Selam aleikum.